Ndahet nga jeta aktori e nea. Sa I trisht ka qenë ky mëngjes, I hidhur dhe I zi, lajmin që ka ndërruar jetë, ka tronditur dhe shkaktuar dhimbje të madhe, sa shumë të kanë njohur e të kanë dashur për talentin dhe për njeriun që kishte. Publiku të identifikon me Tomkën dhe ashtu të thërret edhe sot. Ty simbolin e fëmirisë në çdo ëndër fëmije me breza. Kurse unë s'do të haroj kur shokun e kursit tim Enea, të kujdesur e të dhemsur, atë vrapin tënd në për dyqane e magazinat të Tiranës, për të më siguruar ndonjë ushqim të veçantë kur unë do të ikja në Memalijaj tek fëmijët e mi, sepse unë isha I vetmi baba në kurs. Kujdesin e të gjithë shokve të kursit nuk do e haroj, por mbështetjen tënde të veçantë kur ti ishe rebeli, çapkani asaj kohe. Ishe njëkohësisht edhe njeriu me një zemër më të madhe. Nuk e harroj dot edhe kur për orët e mësimit duheshin objekte, ti nuk përtoje të sillej gjithçka nga shtëpia, sepse ti ishe Enea, artist në shpirt e zemër. Çfarë të shkruaj për ty? E vetmja që nuk shkon është vdekja. Si pjesë e fundit për të luajtur në ikën tënde të pakthim. Lam të mirë, o remik, zoti të pas në prerin e ti. Lam të mirë, Enea. Ka qënë postimi ky që ka bërë Agron Llakaj për aktorin e mirnjohur Enea, I cili identifikohet me rolin e ti, Tomka, në filmin Tomka dhe shokët e ti.